Pak minuta pasi nisi seanca plenare, situata para parlamentit u tensionua. Ndërsa po mbante fjalën kryetarja e LSI-s Monika Kryemadhi, protestuesit tentuan të çanin kordonin e policisë. Janë shënuar disa tentativa të tilla, ndërsa policia i bëri thirrje Gazbend Bardhit si organizatori i protestës, të merrte masa për largimin nga tubimi të disa protestuesve me maska. Por situata vijoi të mbetej e tensionuar, ndërsa protestuesit lëshonin thirrje Ramaik. Përfaqësues të opozitës bën thirrje për rrëzimin e qeverisë, që e cilësojnë të kapur nga bandat e krimit. Largohet policia dhe të lirojë parlamenti që është për qytetarët. Ska këtu një polici që është mbrojtje të krimit, të asaj godine aty që brenda ka vetëm krimin sot, nuk mund tjetë me policia e qytetarëve. Ndërsa brenda salës së kuvendit, Tauland Balla lëshoi akuza për liderët e opozitës, që si pas ti kërkojnë pushtetin me dhunë. Sot Lulzim Basha po sillet tipikisht si një huligan në një ndeshje futbolli. Ata që vran protestuesit para 8 vitesh, tani duan të vinë prapë fuqi përmes forcës dhe dhunës. Politikanët e vjetër, të friksuar nga drejtësia e re që po vjen, janë bërë gjithë bashkë. Luli, Saliu, Monika, për të mbrojtur interesat e tyre personale.